Atëherë luani nesër me Dinamon, si e prisni, çfarë synoni? Po, nesër ne jemi kundër Dinamos. Tani filloi prap kampionati mas një javë pushim. Patjetër ne jemi gati. Sot kemi stërvitje e fundit, grupi kemi plot, lavdi Zoti, edhe kjo është situata deri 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 sot. Do të shkoni për fitore? Ne jemi Elbasani edhe unë tash gjithmonë neve do luftojmë fort në fushë, do provojmë do bëjmë maksimumi. Kjo është detyra jonë, pastaj do shohim si do dalim nesër. Megjithatë, gjatë kësaj periudhe keni vuajtur nga shumë mungesa, si po ja del skuadra? Po, kjo është e vërtetën, por kjo është edhe edhe situata, domethënë do vazhdoj me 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 grupin çfarë kemi, kam shumë besim për për çdo lojtar, edhe ne jemi treguar dy tre javat fundit jemi grup i fort, domethënë kemi mungesa patjetër, po prap ne jemi gati edhe kam shumë shumë besim edhe një herë me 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 grupin. 7 javë nga fundi, jeni në vendin e parë me pikë barabarta, a beson Elbasani tek titulli? Neve do luftojmë, unë nuk mund të them asnjë gjë, vetëm unë do flasim për në ndeshje radhasi. Në ndeshje radhasi është Dinamos. Tani kemi edhe 7 javë, çdo javë është finale për ne, do fillojmë nesër, kundër një kundërshtar shumë e fortë si, si Dinamo, edhe kemi shumë respekt. Edhe pastaj javë javë për për javë do shikojmë edhe do shohim domethënë si si jemi, por kemi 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 një besim edhe ne jemi shumë shumë pozitiv patjetër.